edhe që atyre pa ta maltretu këgja shumë, se ma te projmo. Nejse unë i va keqa, më tash i ka kop tesha të dolë për i shpije, po thot këqyrit ashti fminë se unë po shkej me dashnurin te. Tung gjithve, nëse kom mundësi me shkrujt historin ti me mirë po duat në bes anonim, zdu me dit familja jem se jem shumë keq, edhe kur s'jem shpri. E du me dit qa me ndojnë tjetë për të këtë njarjen tem. Jam një burë 20 vjetë i kom, edhe jetojnë në Stuttgart me fmit edhe me grun. Dikur jem koni martum 15 vite edhe mi ka volë zoti 3 fmi, qika madhe i ka 13, djali 10 edhe qika e vogël 6. Këtë problemi ja ka njës kur ja njësi gruja me shkun kurs për frizere, edhe që aty ja ka njës maltretimi i fmive tonë. Unë punojnë ndërtimtari edhe fmija shkëshin shkollë, edhe i thash grus, shko për nëj kurs krye, so rrën gjithë ditën, që për një vetën si kur veçëm po bëjmë as familjes, edhe që aty më hongër dreqi e hu pa grun të emë si budalë. Ja kish pas njës kje e gzumja me kalu me një kolega të, e unë pa ditë sen si budalë, edhe e pajsha, dita ditës të mos doshtë kur sen me bo me mu. Veç me shku në atë kurs, se si au kushtoj ke fmive si për para mi au la teshat mi përgadit për shkolle sen e heq. Nejse, e diktova që diçka ko tri, për çka se desha. Edhe që aty vendosa që s'ko më kështu, edhe janë ola kursin, a më janë nisi për më kërcnan, për më thot kom e t'lan me fmi nëse nuk ma regjistran apet kursin dhejt e kry. Unë budolla apet ja regjistrova, edhe shkojke, a më e desha që diçka s'osht okej, se kurs dhe keme najtë shpe. I thash qikës të madhe se 13 vjetë nuk e që zdin, nëse ka një nëjerë të full me nëjkën thash kalzëm. Ta e kom një me dikën të full në telefon sa i në pun, po tha po full gjermanesht me dikën telefon e s'me di kush është. Që aty thash ajtë se të nëzo, pa ta bu kështu e kështu se unë jëmë fort i urtë, a më më malujt bishtin zdurej se s'jëmë klëshorë vëlla. E unë isha me një faronë si kur unë ja kom jep grun temat i halucit me durt mija, se unë e kom regjistru në atë kursë. Falni që po shprejna kështu, po jëm shumë nervoz, e s'po mëj me besu që am ka ndodh. Edhe plus halon më nona me mbrojt, se që shpis tem halon që ku m'kallu që ka ndodh, se po m'vjen marrë t'ybe me thonë drejt se o nona e fmis tem. Kur erdha në shpit nesër me në nëzuna, ndhëm t'u bollaf në telefon me një burë edhe që aty e kum kap e kum altretu dhe me kum bo. E di që zbën e tënat, a mon po t'allo liri e tip ma këthen respektin kështu am, jo, jo, shko jo, se e handa jakon. Edhe që aty e pa ta maltretu këgja shumë, se ma te projmo. Nejse unë i va keqa, më tash i ka kop tesha të dolë për i shpije, po thot këqyrit ashti fminë se unë po shkej me dashnurin tem. Ona foka e soj që i diq boba se zhak dhe aje kisha qu. S'po di asha me bo, kush mi këqyr fmit se qike e vogël 6 djetë halo, e s'po moj tash me punu që kitë familjen e kom Kosovë. S'po di qysh mi a bo e ju lutna na i këshilë.